Pas vendimit të qeverisë për masa të jashtëzakonshme mbrojtëse përballë rrezikut të epidemisë nga koronavirusi, qindra lokale, palestra, bilardo e disco janë mbyllur nga policia në orët e mbrëmjes së të martës, pasi nuk respektuan rregullat e reja. VKM përcakton se të gjithë diskotekat, palestrat dhe ambientet e mbyllura me shumë njerëz do të qëndrojnë të mbyllura deri në 3 prill. Ndërkohë baret e mbyllura nga policia janë ato që nuk kanë respektuar rregullat e reja, duke mbajtur tavolina 2 metra larg njëra tjetrës dhe karriket 1 metër distancë. Policia raporton se në gjithë vendin u mbyllën gjatë mbrëmjes së të martës 522 lokale dhe bare, 29 palestra, 65 bilardo, 21 disco e pub dhe 18 lokale me muzik live. 215 patrulla të përgjithshme të policisë u angazhuan për zbatimin e këtyre masave. Nga ana e bashkive ndërkohë është ndërmarrë një fushat disinfektuese në mjediset me prani të shumë njerëzish. Disinfektime në rrugë, sheshe kryesore si dhe në autobuzet urbane janë kryer dje dhe sot në Tiranë, në Shkodër, Durrës, Fier, Vlorë, Kukës e Berat e të tjerë. Janë disinfektuar lojra publike për fëmijë dhe mjedise me stola ku qëndrojnë të moshuarit në gjithë vendit. Masat nga ana e pushtetit qendror e vendor duket se kanë qenë në përputhje me kërkesat e situatës, por si kanë reaguar vetë qytetarët ndaj rrezikut të përhapjes së epidemisë së koronavirusit? Prania e qytetarëve në mjetet e transportit urbane ndër qytetas duket se është paksuar ndjeshëm këto ditë, duke qenë se shumë njerëz kanë anulluar udhëtimet apo preferojnë të ecin në këmbë për të shmangur infeksionin. Por nuk duket se qytetarët që frekuentojnë baret e kafenet respektojnë kërkesat e mbajtjes së distancave të sigurisë. Në Tiranë lokalet mbeten gjithnjë plot, ndërkohë që edhe në zyrat të gjendjeve civile apo të shërbimeve të tjera shtetërore vijon rradha me njerëz që qëndrojnë shumë pranë njëri tjetrit dhe nuk mbajnë maska dhe as masa të tjera mbrojtëse.